lëvizja e një trajshme drejtvizore. Kur folëm për ndarjen e lëvizjeve si pas shpejtësis, treguam se lëvizjet mund të jenë të një trajshme dhe lëvizjet të ndryshueshme. Aty ku thamë se lëvizja është e një trajshme, konstatuam se shpejtësia e lëvizjes së trupit është konstante. Pra, kur shpejtësia me të cilën lëviz trupi është konstante, lëvizja është e pandryshueshme apo është e njëtrajshme. Ndërkësh në rastet kur shpejtësia nuk është konstante, atëherë lëvizjet quhen të ndryshueshme. Po kur janë lëvizjet e njëtrajshme? Lëvizja është e njëtrajshme thamë kur për kohë të njëjta trupi përshkon rrugë të barabarta. Por këtu kemi lëvizjen e njëtrajshme drejtvizore. Pra, do të flasim edhe për lëvizjen e njëtrajshme, por drejtvizore. Lëvizja është drejtvizore në qovë se trupi përshkon një rrugë të drejt. Këtu kemi paraqit rrugën e një ciklisti, pra një rrugë të drejt, të cilin rrugë e kemi nda një pjesë të barabarta. Në qovë se supozojmë se 10 metra ciklisti i ka kalu për një sekund, 10 metra të tjerë i ka kalu për 2 sekunda, dhe 10 metrat e fundit të rrugës së ti i ka kalu për 3 sekunda, vejme se trupi bën lëvizje të një trajshme, por shihet se rruga është e drejt, atëre edhe lëvizja është drejtvizore. Pra, lëvizje të një trajshme drejtvizore, quajmë ato lëvizje, kur trupi për kohë të njëta, përshkruan rrugë të barabarta gjatë një vije të drejt. Lëvizjet e tilla njihen si lëvizje të një trajshme drejtvizore, ku shpejtësia është konstante apo shpejtësia është e pandryshueshme. Lëvizje të një trajshme drejtvizore në jetën e përditshme kemi pak, pra ato e lëvizje të veçanta të cilat duhet të plotësohen kushtet që të jenë lëvizje të një trajshme drejtvizore. Pra, lëvizje të një trajshme drejtvizore duhet rruga të jetë e drejt dhe trupi për kohë të njëta të përshkoj rrugë të barabarta. Në ato raste, lëvizje do të jenë të një trajshme drejtvizore. Ju përpiqeni të merrni ndonjë shembull tjetër i cili do të tregoj se lëvizja është e një trajshme drejtvizore. Mundonu të merrni një shembull të lëvizjes së një rruge dhe për një rrugë të një nxënësi i cili do të kaloj një rrugë të drejt për kohë të njëjta të përshkruaj rrugë të barabarta. Lëvizjen do ta quani lëvizje të një trajshme drejtvizore. Rrugën e ndani në pjesë të barabarta, ndërkaq kohën do ta matni që në çdo pjesë të kohës të kaloj një pjesë të rrugës së barabartë. Në natë raste, lëvizja do të jetë e një trajshme drejtvizore.